kështu duket vendi ku në brëmë rreth orës 18 e 10 minuta, personin në të gjetit të vrarë vëllaun e ti zëtë 56 vjeqë. Në vendjarje, ende të freskta ishin gjurëmët e gjakut nga viktima. Si mësohet, Jo zyrtarisht motivet e vrasjes kanë qenë hakmarje për vrasje dhe përplasje para prake mes dy grupeve mafioze. Djali të ndjerit, personi Ganitusha, për momentin është në paraburgim për shkak dyshimeve se është përfshirë në vrasjen e dy fishte e album Shisha në qarqit të shkupit, si dhe në vrasjen e para disa muajve në halki të greqis, e ku i vrar mbeti shtetas i maqenis, Orhan Bajrami. Si pas njëftimit të më pëbës, indjeri ZT është gjetur i vrar për rreth rrugës që qon nga palca e poshme drejt placës e përme. Më datë 26 shkur 2024, në ora 18.10, Në sektorin për punë të brendshme, Shkup është denoncuar se në afërsit të rrugës lokale nga blasa e poshtë me drejtë se e sepërme, në të e ka gjetur volajnë e ti zëtë pa shenja jetë, me shenja plage nga armëzjari. është kryer inspektim dhe ndërmeren masa për zbardhe të rastet për të mos mjaftuar kjo. Sot në ora 4 të mëngjesit është shkaktuar zjarë në kafe barin baron në fushë të pëhan të qajirit. Si pas pamjeve që ka publikuar Fokus, tre personat të maskuar shkaktojnë zjarë dhe largohen nga vendin gjarjes. Më 27 shkur të viti 2024 në ora 4.15 në sektorin për pun të brendshme në Shkup është denoncuar së është shkaktuar zjarë në një objekt hotelierik në qajrë. Në pronsi të ojë 27 vjeq nga Shkupi, zjarë është shuar, Persona të lënduar nuk ka, e inspektim ka kryer ekipi i sektorit për punë të brendshme në Shkup, po ndërmeren masa për zbardhjet e rastit. Nga Prokuroria Publike dyshojnë se që të dy njarjet, pra vrasja në blazë dhe zjarë në kafe bar baron, janë të lidhura me njëra tjetërën. Prokurori Publika kryerin bikqyrje në vendin e njarjes në afërsi të blazës ku gjithë pashenja jeti trupi një burri me shenja plage. është dhe urdhër për autopsitët të ndjerit, ndërsa prokurori ka dhe udhëzime që të bëhen kontrole dhe të ndërmeren aktivitete për sigurimin e dëshmive. Sa i përket zjarit në një objekt hoteljerik në Qair, është kryer inspektim nga Ministri e Punve të Brendshme. Janë siguruar pamjen nga kamerat, po ndërmeren masa për zbulimin e kryrëzve dhe për lidhje eventuale të të dy dyngjarjeve për ndryshe djalit të ndjerit, personi Gani Tusha, është antari grupit Baron dhe Belanoca, kundër shtartë të grupit tjetër nga Dukjan Gjiku dhe Gërqet si Shkupit. Viteve të fundit ndodhën disa vrasje me zdyklaneve, gjithë shka filloj me vrasje në album Shisha, ku të vrarë mbetën jeton Krivanjeva dhe Enes Iseni, si u të grupit nga Dukjan Gjiku, e më pas në Kosovë, u vra edhe personi Blerim Daci, i afërt me Gani Tushan. Grupi Dukjan Gjikut pasoj edhe një goditje, kur në Halkidiki u vra u dheqes si i klanit të tyre, Orhan Bajrami, apo i njohur me Novkon Oki, ndërsa muajve të fundit kishte edhe tentime tjera për vrasjen da i Radet Rajkovskit Shtekli në East Gate, i cili njihet si i afert me klanin Baron Belanoca.